lajmi parë thot, pa ujë dhe pa energji elektrike, qytetarët në Kiev po jetojnë në kushte gati ekstreme. Kievi gjendet pa ujë dhe pa energji elektrike dhe kjo i ka detyruar banorët të mbledhin ujin e shiut dhe të ngrohen në për kafene. Shumë familje po përballen me kushte tepër të vështira pasi sulmet me raketa ruse goditën rënd energjetikën në fillim të kësaj jave. Autoritetet në kryeqytet po punojnë për të kthyer furnizimet, por ndërkohë banorëve u duhet të qëndrojnë në rraf për ujë ose të mbledhin ujin e shiut nga kanalet e kullimit. Ata që kanë mbetur pa energji mes temperaturave të ftohta të Kievit janë drejtuar në përbare për të ngrohur. Kryebashkiaku i Kievit ka bërë me dije se rreth 60% e kryeqytetit Ukrainas ishte ende pa energji elektrike teksa temperaturat mbeten shumë nën zero. Parlamenti Evropian i bën thirrje FIFA-s të kompensojë punëtorët emigrantë të Kupës së Botës, është lajmi tjetër. Parlamenti Evropian ka kërkuar organizatorëve të FIFA-s dhe Katar 2022 për të ofruar kompensim për punëtorët emigrantë që u abuzuan gjatë ndërtimit të stadiumeve dhe infrastrukturës për Kupën e Botës. Presioni shtohet nga organizatat e të drejtave të njeriut si Amnesty International dhe Human Rights Watch, familjet e punëtorëve, shoqatat e futbollit dhe udhëheqësit politik. Në një debat për para votimit, politikanët në parlament ishin kritik ndaj historisë të drejtave të njeriut në Katar, të drejtave të punës dhe kufizimit të lirisë të shprejhjes. Deputetët evropian theksojnë se Katari fitoi procesin e tenderimit të Kupës së Botës FIFA mes akuzave të besueshme për rushvet dhe korrupsion. Ata shprehin keqardhjen për vdekjen e mira punëtorëve emigrant, kryesisht në sektorin e ndërtimit, që ndihmuan vendin të përgatitej për turneun, si dhe të gjithë të lënduarve, kanë thënë përfaqësuesit e parlamentit në një deklaratë. FDA miraton ilaçin më të shtrenjtë në botë për mpiksjen e gjakut. Shtetet e Bashkuara kanë miratuar ilaçin më të shtrenjtë për mpiksjen e gjakut, i cili kushton 3.5 milion dollar për dozë. Medikamenti i quajtur Hemgenix është një trajtim intravenoz për hemofilin B, një çrregullim me të cilën njerëzit nuk prodhojnë një protein të nevojshme për të krijuar mpiksje gjaku dhe për të kontrolluar gjakderdhjen. Hemofilia B përbën 15% të pacientëve me hemofili dhe është e përhapur në rreth 1 në 40.000 njerëz, kryesisht burra. Administrata Amerikane e Ushqimit dhe Barnave, pra FDA, miratoi Hemgenix të martën duke thënë se përfaqëson përparim të rëndësishëm në zhvillimin e terapive inovative për njerëzit e prekur nga sëmundja dhe për ata që kanë 3.5 milion dollar për një dozë. Lajmi i radhës, Putin paralajmëron për pasojat të rënda nëse çmimi i naftës kufizohet. Përpjekjet e disa vendeve perëndimore për të vendosur kufizime në çmimet e naftës ruse mund të çojnë në pasoja të rënda për tregun global të energjisë. Të paktën kështu është shprehur kreu rus pas një bisede telefonike me kryeministrin irakian. U diskutuan përpjekjet e disa vendeve perëndimore për të vendosur kufizime në çmimin e naftës së papërpunuar nga Rusia. Vladimir Putin vuri në dukje se veprimet e tilla janë në kundërshtim me parimet e marrëdhënieve të tregut dhe ka shumë të ngjarë të çojnë në pasoja të rënda për tregun global të energjisë, thuhet në një deklaratë nga Kremlini. Dy liderët diskutuan edhe për situatën në veri të Irakut, ndërsa gjatë të shkëmbimit të mendimeve në lidhje me përshkallëzimet e tensioneve. Në veri të vendit, Kremlini deklaroi se Putin akuzoi përzgjedhjen e çështjeve të reja me mjete politike dhe diplomatike.